Erdhen si një ekip që do të mbështesnin platformat e majta. Por qeveria e Ramës vetëm majtiste nuk është dhe vetëm një sistem social nuk ka ndërtuar. Qeveria e Ramës vetëm socialiste nuk është sepse nuk ka mbështetur shtresat nevojë, nuk ka verifikuar minimumin etik. Për te i kësaj, se... Ok. Po pra, për te i kësaj. Pra, është një qeveri, e vetme qeveri e majtë në planet, të vetme të socialistë në planet, që nuk ka ndërtuar një azil pleqë në tre mandate qeverisë, që është minimumi i minimumit që duhet bënde në një vend si Shqipëria. Sepse i është dhënë mundësia, po i jepet mundësia të kërkoj dhe një mandat 4. Dhe tani hargjojnë nga buxheti i shtetit ndërtimin e një ministrie e cila nuk do funksionoj, përveç kriterit që simpatike kjo vajza, nuk plotëson absolutisht një kriter tjetër dhe do jetë një ministrie dështuar. Se do të jetë dështuar? Do të jetë dështuar sepse në rraft parë nuk mund të ketë asnjë kompetencë administrative për të luftuar korrupsion. Sepse nuk luftohet korrupsioni administrativisht. E parë, e dyta, vetë profili që i ka zgjedhur ministres është në nivel drejtorie, që do të thotë ajo mund të jetë e specializuar edhe në Oxford dhe kudo tjetër dhe mund të jetë edhe për dekane dhe rektore, por kur zgjedh një profil teknik të ulët dhe jo politik. Okay. Ke zgjedhur një profil pa pushtet, pa një profil të lartë që mos ushtroj asë pra, një funksion ndaj ministrave të fuqishëm që a i ka. Qëfar të regon kjo, Kreshnik, pra, me qënë se e përmënde? Qëfar të thot ty emri Adea Pirdenit? Pa. Po ta dini si funksionon. Rama funksionon në këtë mënyrë. Rama si interesojnë shumë marrëdhëniet me Bashkimin Evropian. A i lufton për imazhin që ka plotësuar gjithë detyrat në hapjen e negociatave, në kapitull okay. për negociatat, dhe i nxjerr gjithë këto asen gjithë këto imazhin e bukur. Pa? E i nxjerr në Bruxelles dhe thot kjo lufton korrupsionin, shkojnë takohen, bëjnë PR, aq shumë po investojmë në buxhet, në platformë, në strategji. Dhe me këta burokratët e Bruxellit funksionon në një farë mënyre. Dhe nuk e ka aplikuar vetëm Rama këta. Mos harrojmë që kjo ka fillu qënë qeverisjen e Fatos Nanos, në cilën kemi pasur minister antikorupcion, ka vazhduar pastaj me Berishën, me njësin antikorupcion, e me rap tani me Ramën që e ka ndryshuar njësin antikorupcion 5 herë. 2 herë e ka bërë ministri, 2 herë drejtori, 1 herë e ka bërë agjensi, pra brënda 3 mandateve e ka ndryshuar 5 herë funksionin e kësaj. E qa? Përfshirë dhe Ministrin e Ekonomisë dhe Kulturës dhe Inovacionit. E cilan, do më thënë, po ta shikojmë, ky i nxjerr nga xhepi i tij pa asnjë lloj vizioni apo funksioni administrativ organizativ dhe realizon një ministri të paqen e cila fatkeqësisht mund t'i vërin vështirësi edhe dy emrat të cilët i ka vendosur në sepse s'ka asgjë, mos merret sikur kanë diçka me ministrat. Përkundrazi, unë do doja vërtet, po a beson njëri që kjo ministrja e re e cila nuk ka fare karrierë në luftën kundër korrupsionit, ka zero. Nuk do trëmbi, nuk do trëmbi njerëz thua. Nuk vjen as, po kjo nuk vjen as nga prokuroria, nuk vjen as nga policia, nuk vjen nga as nga gjykata, domethënë kjo vjen nga një jetë akademike shumë e pasur, absolutisht e shkëlqyer, brillante, po teknike, burokrate. E qartë. Mendoni që mund të luftoj ata ujqërit apo ata peshkaqenët socialistë, kjo ministrja domethënë do përplaset kjo dhe do ju çoj dosjet ministrave në SPAK. Unë e kam shumë të vështirë ta besoj. Okej, okay, e kuptova. Është thjesht një reklam para elektorale e Ramës. Reklam?